I know you. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, është kënaqësi që në programin ton Alternativa Europa të kemi një tëftuar veçantë këtu në Pallatin e Europës, në Këshillin e Europës, në kryetarin e Parlamentit të Kosovës, zotin Xhavit Haliti. Mirëmbrëma zoti Haliti. Mirëmbrëma. Zoti Haliti duhet thënë se rikthehet këtu në Pallatin e Europës pas seancës raportimit të raporterit të mirënjohur tashmë në Trojën Shqiptare Dik Marti, ku ai akuzoi në një farë mënyre ish ushtrinë qirimtare të Kosovës për krime kundër njerëzimit gjatë luftës në Kosovë. Zoti Haliti tashmë është edhe nënkryetari i Parlamentit të Kosovës, pa është përfaqësuesi legjislativit të Kosovës, por në atë kohë është ballafaquar në një farë mënyre me zotin Dik Marti. Le të rikthehemi tek ajo kohë. Çfarë mund ta thoni për atë moment? Po ne jemi takuar për herë të parë në Paris. Unë kam qenë si ngarkuar nga kuvendi i Kosovës për të përfaqësuar kuvendin bashkë me zotin Gashi. Dhe u kam bërë të qartë që gjithë ajo tymnoj që është ngritur është një akuzë që nuk qëndron dhe nuk mund të vërtetohet. Ashtu si që po e them edhe sot, që edhe për kundër hetimeve që janë bërë, lidhur me akuzat ndaj UÇK-s, besoj edhe sot që asnjë nga akuzat e makabre, do që e ka përshkru ushtrinë shqiptare si kanibaliste, nuk qëndrojë. Po si ka mundësi, kur nuk qëndrojnë këto akuza, ky raport ka marrë një rrugë të gjatë dhe tashmë jemi drejt imponimit në një farë mënyre nga autoritetet europiane që të zhvillohen hetime brenda territorit të Kosovës dhe më gjërë edhe në Shqipëri? Unë mendoj që hetimet janë kry, kanë marrë fund, Këshilli i Evropës ka pas miratu krimin një komisioni edhe një hetimi ndërkombëtar, këtë kemi kërkuar edhe ne në Paris, sepse ideja dhe e ime ka qenë dhe neve në përgjithësi që pa u kry hetimet dhe pa i bërë zgjedhje evropiane çështjes, ne do të mbesim shumë gjatë në si të akuzuar për çështje të tilla. Kështu që tani ka fillu, ne edhe në parlament e kemi miratuar themelimin e gjykatës speciale që do të bëhet në Evropë, po presim që të filloj këtë gjykatë. Kjo është ajo që... Zoti Haliti, ju nuk keni luftuar i vetëm, keni luftuar me një grup shokësh, në një farë mënyre ëndra juaj është bërë realitet, Kosova është shteti pavarur, i njohur ndërkombëtarisht nga pjesa më e madhe e vendeve anëtare të OKB-s, po ashtu edhe nga shumica e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Por ju po gjykoheni tashmë apo jo për luftën që bët? Jo, unë nuk e besoj që do të gjykohet UÇK-ja, mund të gjykohet ndo një gabim që është bërë individual, nëse ka ndodhë, sepse ne nuk kemi të dhëna lidhur me rezultatet e hetimeve që ka kryer prokurori Williamson, nuk kemi ndo një të dhënë ku me ditë se qëfare, ma shumë ka spekulime mediatike se sa të dhëna, kur të filloj gjukata, kur të kryohet gjukata, pastaj mund të dim më shumë, mund të dim të gjitha, ndoshta akuzat e mundshme, sepse akuzat i shpal gjukata dhe nuk i shpal prokuroria, ata mund të kënë mledh fakte, tanis, kjo është ajo që ne jemi duke pritur. Le të rikthehemi në anën institucionale, le të rikthehemi në marrëdhënien mes Këshillit të Evropës dhe Kosovës, si shteti pavarur, në veshjen tuaj, si nënkryetari i Parlamentit të Kosovës. A keni aplikuar zyrtarisht që Kosova të bëhet vend anëtar i Këshillit të Evropës? Jo, ne jemi përpjekur që ta ndryshojmë statusin për një kohë bukur të gjatë dhe Këshilli i Evropës ka miratuar që në të gjitha takimet e komisioneve të kenë mundësi deputet ose delegacioni i Kosovës që të diskutojë. Kemi mundësi që të marrim pjesë si vëzhgus në seanca, por s'kemi të drejtën e diskutimit. Besoj që shumë shpejt, pas miratimit të mesas për Kosovën, shumë shpejt ne do të përpiqemi që të antarësojmë, do të kërkojmë antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, dhe po besoj që me një përpjekje të gjithëve, duke përfshirë qeverinë, parlamentin, presidentin dhe delegacionet e shteteve mike, në këtë rast edhe
Shqipërisë në Këshillin e Evropës, do t'i arrijmë që të ndryshojmë statusin dhe të jemi pjesë e këtij organizmi kaq fuqishëm. Po pse ju pogoroni? Ka disa vende në Këshillin e Evropës që nuk do ta pranonin ta miratonin një kërkesë të ardhur tashmë? Tani ne kemi raporte institucionale me Këshillin e Evropës, me sekretariatin, kemi përfaqësuesit ton këtu të përhershëm në Strasburg dhe ne duhet të harmonizojmë, të koordinohemi me qëndrimet tona që të mos konkurojmë dhe kërkesa jonë të mos pranohet në momentet caktuara. Po them që pas miratimit të MSA-s, Kosova mund të filloj procesin e antarësimit. Zotja Aliti, nga pikpamja juaj, ka ndikuar veprimet e lëvizjes vetëvendosje në një perceptim ndërkombëtar për situatën aktuale në Kosovë, apo jo? Tani, ndërkombëtarët në përgjithësi duan më shumë qetësi, por edhe oponenca, do ta quaja, e opozitës, dikun është më fuqishme, dikun është më agresive, dikun është më moderuar, ata kanë zgjedhë rrugën, atë variant që e kanë zgjedhë. Unë mendoj që edhe ajo është pjesë e demokracisë, nuk ka ndodhë diçka që do të rrezikoj rendin kushtetues, e ka rreziku jetën e dikujt, ka ndodhë disa ngjarje me të cilat, ose për të cilat, nëse konsiderohen vepra penale, po merret gjykata, dhe ajo mbrenda për mbrenda parlamentit është një, mendoj ka qenë një ditë interesante, një show, do të quja më shumë me ato vezët e famshme, por unë të paktën nuk kam parë në njëherë që mërëna për mërëna salës e parlamentit hudhen vezë, kam parë variante tjera, jashtë salës, që aktivistët e ndryshëm të hudhen vezë ndaj politikanëve të mdhejmë, kujtohet atëherë Helmut Kohl, që ka qenë protagonisti bashkimit të dy Gjermanive në për Berlin, duke qarkulluar, ja kanë hy me veza, me domate, nuk e divne. Pra edhe figurat e mëdha historike të kombit vetë, ndodhë nga një herën nga paknaqësi, nga problemet të brendshme që mund tjenë të hudhën vezë edhe të hudhën domatën dhe e tyre. Uroj që të metët me gjërat buta, jo me gjërat forta, këtë kjo hevi. Zotë Alidi, do t'ju cek të ndoj vezë, po me sa djetë nga filmimet ju nuk ka cekur asë një vezë, vetë me dosja nuk ju ka pas juve objektiv. Ka pasur marveshjet që janë arritur me Serbinë. A ka ndoj drejta ta të replikojnë dhe i këtyre marveshjeve, të më thonë si pas rrjedhës bisedimeve dhe i tani? E drejta për të replikuar është, dhe ata mendoj që gabimi ty në ka qenë që nuk e lejuan debatin, sepse kryeministri donte të raportoj dhe deputetet mund të kundërshtonin, mund të kërkonin zbatushmërinë ose të shikohet marveshja si pas kushtetutës e Kosovës, se a duhet të miratohet në parlament, a duhet të votohet, apo si është funa, por duhet ju njoftoj që vitin 2013, kjo marveshje, po thuaj se është miratu për mes një rezolute dhe ligjit veçant në parlament, dhe kjo vetëm ka definu qështet që janë pranu një hën nga parlamenti i Kosovës. Pra, gjithë kjo, ka qenë në funksion të shtensionimit raporteve Kosovë-Serbi, dhe në funksion, po edhe të kësaj që ne t'jemi pjesë e bashkimit evropian, pjesë t'integrojmi në këto mekanizmat ndërkombëtar, sepse pa marveshje me shtetet fqinje, pa i regullu qështet e kufive me shtetet fqinje, ne s'mund të ndërmarim hapat e mëtutje asë për mësaan, dhe s'mund të ndërmerim asë hapat e tje që ju e thatë më parë, për antarësimin e Kosovës dhe Këshillin e Evropës dhe tjera dhe ma gjithë. Vim ke pyetja e fundit, në një farë mënyre edhe parlamenti monitoron qeverinë, ashtu si edhe opozita e vëzhgon qeverinë. Nërë pipamin parlamentare, a janë marë hapat e dura në marveshje që janë realizuar dhe i tani me Serbinë, apo ju keni në një vrejtje për qëfar nuk ka funksionuar dhe i tani? Si parlament e ka fjallës? Ne
legislative. Në momentin kur kanë filluar bisedimet në qeverinë e kaluar të udhëhequr nga Zoti Thaçi, parlamenti ka miratuar një rezolut e cila e ka autorizuar kryeministin dhe qeverinë që të zhvillojë këto bisedime. Një, dhe e dyta, qeveria ka marrë obligim dhe është zotuar ashtu siç është kërkuar nga parlamenti që të raportojnë parlamentin e Kosovës çdo herë për çdo marrëveshje që bëhet në Bruxelles. Kjo është respektu në mas të madhe, ndonjëherë nuk ka pas raportim, por si do qoftë vetë vullneti i qeverisë për të raportuar mendoj që ka qenë shumë pozitiv. Jo, e kisha fjalën këtë marrëveshje, a janë respektuar marrëveshjet nga pala serbe? A keni ju si legjislatim ndonjë vretje për mos funksionimin e gjërave të firmosura deri tani? Se shumica e këtyre marrëveshjeve janë nënshkruar dhe akoma s'kan filluar të implementohen. Janë disa çështje për cilat tash ka shkuar si një grup shtesë i teknicientëve për të definuar çështjet të cilat nuk janë akoma të zbatueshme. Atëherë le të shpresojmë se këto marrëveshje që janë firmosur nga pala kosovare dhe nga pala serbe në shembullin e Bashkimit Evropian për pajtimin mes kombeve dhe për bashkëtesën tashmë në paqe në rajonin e Ballkanit Perëndimor, le të shpresojmë këto marrëveshje do të zbatohen në praktikë edhe nga pala serbe, por edhe nga pala kosovare, por gjithsesi le të shpresojmë, sepse jemi në Pallatin e Evropës, që Kosova sa më shpejt të jetë vend anëtar me të drejtat plota këtu në këtë parlament europian, do të thonim në një formë më të gjerë, pra në Këshillin e Evropës, që është paradhoma e Parlamentit Evropian dhe Bashkimit Evropian. Ju urojmë zoti Aliti në emër të lëshikuesve tan që Kosova sa më shpejt të jetë antare e Këshillit e Evropës. Për të shtuar këtë Parlamenti Evropian e ka njohur pavarësinë e Kosovës dhe ne kemi raporte shtet-Parlamenti Evropian, nësa këtu në Këshillit e Evropës po presim. Le të shpresojmë pra, ju urojmë të nderuar teleshikues një mbrëmje të këndshme dhe falenderojmë edhe një herë zotin Haliti dhe shpresojmë më të mirën për gjithë shqiptarët kudo që jetojnë. Natën e mirë.